Tani jemi në studio dhe do të ndalemi tek biseda e parë në studio. Unë fillim të emisionit për alajmërova Velisa Itin, solisti i grupit të Trex, është me mua sot në studio, ku do flasim gjithçka për muzikën momentalisht, do kthehemi edhe mbrapa në kohë për shumë vite merret e shumë çka tjetër. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni në studio. Mirëmbrëma, ju përshëndes përzemërsisht dhe një herë për këtë emision ju dëshiroj suksese të matutjeshme. Faleminderit shumë. Një emision i qelluar. Faleminderit. Tregon pak si po kalon gjatë kësaj kohë. Mirë, shpenish. Çka thojmë ne, tash kjo e përditshmja jonë, pak për kufizime nga pak sferës muzikës, edhe pse pak ma parë patëm një bisedë, që ne që disponojmë me këtë zejet muzikës, nuk do me thonë që jemi aktiv, sikur se zhonë tjera që po dominojnë tek ne, ndërsa rock and rolli, të cilën ne praktikojmë pak si marrall, por rrallë për mua. Është herët për t'ja uruar 50 euro në themelimit, apo jo? Po, do t'jetë ajo. Vite në alë shumë, a? Pak herët është, kam mendu të shfletoj diçka në lidhjen me përgaditjen e cila do t'jetë vitje arë shumë. Okay. Që nga mbetet një jubile, një obligim shumë, një që do t'jetë ajo më për masat mija, kështu në përgjithsi se pasi që isha dhe kompozitor i grupit, edhe njerit, interpretimet, këngët, vokalet, këto gjitha e kam pas mbi sipër, mbi bagazhin tim. Prandaj, mendoj ato shpend që viti i ardhshëm do t'jetë pak me një angazhim shumë matë madhë, sidomos nga procesi muzikor. Veshtani kam fillu në studio në time, kështu, një mini studio ta quaj, po i boj një përkufizim të disa këngve të cilat janë ma ndëgjume për publik, sepse në opusin tim të mirën ato 20 albume, ajo kuptohet, po që se fillot tani muzika të rederi në këtë ko, zëtë kisha me përmbyllat program, dhe me tonë se ka shumë këngë. Po, bagazhi është. Gjithë këto vite ka pasur për prodhimtarisht shumë të madhë, realisht nga grupi juaj, që keni... Pa të kumbo shpendi mënyrë sistematike, dhe më thonë, po që se unë personalisht do të kisha të mvarëm nga kompozitorët, dhe më thonë. Nuk dhja do të kisha mujtë në arritë, ndo shtatë e të i dyti album, por pa, e themate pa, ndo shta rezervë, dhe ndo shta me një modesti, po jo shumë të prume, që mvarja do të kishte me qenë ashtë tani dy albume dhe i më tani, por përgatitja ime ishte kështët profesionale në aspektin muzikor. Më thonë atë kohë ishte ajo shkolla lartë, pasta ishte artësimi që dedikoja lëndën e kulturës muzikore dhe kështu që nuk jam varur nga kompozitorë, dhe më thonë, që të më shkruin këngë, për pos nga tekstet, po se fillimi isha edhe si tekst shkrus, por disi shmenda jo filloj kënga pas këngës. Unë ndërlidh ke gati se mu do ke një tematikë. E kështu që gjithmonë adekuate ka qenë të une që kënga ta ketë porosin, edukatën, kulturën, kuptuat ajo, para se gjithasht si kompozitor. Dhe më tonë, përgjithja tekseve ka qenë shumë njërë me një kriterë, me kriterë shumë të mdha. Se dhe atër dhe në radio, kur i pranojshin këngët, dhe më tonë, pika e parë ka qenë pjesa tekstuale. Mesashi, po. Mesajë, qëfar mesajë ka konga? Një, e dyta, pjesa harmonike. Sa ndërlidhët me pjesën harmonike? Dhe me thonë, na që, unë e si i ri atërë, në atë moshën time, 18 vjetë, 19 vjetë, më kujtuat festivali Rinia Këndonë, ku aty për herë të parë murën pjesë, dhe nëse edhe këte do të shfletojnë, por kjo më patë shty që t'jemi i përvjelun veç prej fillimit. Pra, dhe me thonë, në fillim, me atë ABC-ën të cilin e njofsha në muzikë, fillova atë kompozoja. Po, rezultoj sukses shumë, pa vazhdimisht që s'keni pasur ndime. Po, është interesant, shpenë, se ajo suksesi i gjithë kësaj, u arrit nga ajo se në vitin 73 ne u formum si grup Trex, nërsa vitin 74, për fatë tonin, u qelë një konkurs në Radio Prishtin, ishte. Okej. Shumë është interesante. Kjo është për një generat të re, do të kisha ta përsëris, edhe pse është përsëri disa erë, ndo është apo, me gjithatë një generat të re, nuk i kam dëgju këto për këtë grupë.
Dhe dua të them atë që ne konkuruam. Konkuruam me këngën për ty. Ishte një këngë të cilën e pata kompozu, se deri në atë kohë, në atë dy vite, punoj shumë, por ende i shumë në zgjedhjen e akordeve, ta mësojmë gitarën, ishte prej mandolinës, ishte pak problematik, me kalu në gitarë, sepse në gitarë ishin akordet e solo gitarë. Pastaj, ndryshe harmonia aty të ngonte, por fillova të kompozoj. Ne konkuruam që ti bi, pak ma shkurt konkuruam për këtë festival, dhe kompozitori në atë kohë dhe profesori i nderuar Shatran Brova, tha nga jeni ju, se u duke ta dërgojmë këngën në radio. Tha shihemi nga Ferizoj. Qy ta, Ferizoj, a paska rokerat ja. Tha shpo munohemi nga pak, ta bojmë edhe na ta themat revolucionin. Ja nisi po që është ajo bukur shumë. Tha edhe pse kanë konkuru pak grupe, po me gjitha te, ate qka jemi, jenim. Këtu mështë këtë shkuptona, unë e diqka shpend, do të kisha në ndërlidhi se ne u pranohëm grupi MAK, grupi Telsar dhe grupi Trix, si grupit të para të këti festivali. Por dua ta përmendi ato edhe disa ere kam thonë. Nuk do me thonë që në Kosovë s'ka pas grupe në atë kohë, ka pas edhe në vitet 60. Por ata kanë qenë, ekspozimi t'yne ka qenë ma shumë me këngë të perëndimit, do me thonë, me grupit të ndryshme, kam performu, do me thonë. Po, pra dhe në përinë e gjënë Shqipës ka qenë shumë e shumë. Po, do me thonë, kanë morë këngë top hite nga sfera botërore, kështu. Edhe kanë ekzekutu grupët. Po, në originalitet këngëve nuk ka posë grupë. Për posë grupit MAK, Trix dhe Telstar, ku për herë të parë, ne unë gjithëm në skenën e kësoj zeje, që ta quaj të rock'n'rollit. Nga herë, deri tash, jam bërë 50 vite, të regove që për të realizuar diçka vitin ardhshëm, duhet një punë e madhe për të seleksionuar këngët më hite, që realisht janë shumë. Me të vërtet, shpend, unë e kisha problem këte. E kisha problem shumë kur fillova, edhe gradualisht tash, se po kalon një kohë, shpend, edhe po harronë gjonat, atë po mëndoj edhe këngë, se në pusion, thash, 167 këngë janë, por kam thonë edhe këte dhe tham edhe tani, se nëse një album është i mirë, nuk do me thonë që të une jo 20 albume kanë abonami. Jo, po këto e ka bote une që nuk jo më varë nga kompozitorë. Do me thonë, albume ka si edhe albumin tjetër, dhe kështu që thashtë që do të kisha të më varëm nga kompozitorë, kuptuat asë një, 2-3 albumis do të kishë me ardhe dhe pse 50 vjetuar. Dhe kështu që seleksionimin kam fillu, me thonë, të drejten pej pranverës. Pej pranverës këti viti. Jemi tek ndo një shifër se sa kanë gjenë dherë më tani, apo jo? Kam ardhë, po kam ardhë dhe kam, do me thonë, e kam bëhë atë seleksionimin kryesor, një 14 këngë. 14 këngë? 14 këngë. Okej. Dhe, po që se t'i aftash me titu, nuk kemi nevojë. Jo, do t'alim tek titu i t'ma vojë, po. Nështë apo, por kam kalu në ato këngët të cilat kanë qenë periodike dhe gati jo më bazu se cilin album, se është e vështirë shpend, tash i tërë albumit të bon hite. E vërtet. Ajo është e pa mundshme. Do me thonë, një këngë është plasu prej një albumi që kam rrinë një farë top hitit që thëshëm të asoj kohë. Dhe aty jo më perceptu pak, ndoshta, dhe kuptuat ato këngë kanë qenë matë popularizume, dhe kështu që kam arritë numri 14. 14, po 14, se kur përmendja për dhimtarin, ka shumë këngë hite, që pavarësisht gjeneratave, vazhdojnë të dëgjohen ende. Kishim mujt me i përmend, për shembo, 5 këngë kryesore të grupit të. Nuk ka problem. Kënga, si në dërmat parat, e pata mort me këngën për ty. Okej. Se me te filluam. Në regull. Edhe pse një këngë pat me të majzbe. E keni më afër vetës. Dashur janë gjershor, unë dam në rësirë, pas taj të mbulov të reja, tjera, tjera, do më thonë, palam të mire, si djetë ashtu, e di se ti më deshte, ju liam shumë tituit të tjerë, do më thonë, hynë që të 14. Dhe ishte e vështirë ti seleksionoj, por, tash duke me ndu edhe ato e, shmenë se ishte një problem, tash u duke ta mendoj unë se vetë si kompozitor, se si do të tinglojnë të këngë me një gjysëm orkestrë simfonikë. Okej. Se i tërë koncerti nuk do tjetë prej 4-5 antarve,
edhe pse grupi Trix dihet transformimi ka qenë diku në vitet 90-ta, ata për shkak asaj që nuk mund mbjetohet për kësaj këtij zhanri, u detyruan të dalin në mërgim për atë sa gjenden për jashtë. Largohen nga muzika komplet? Faktikisht gati se 80% janë larguar. Kam parasysh. Kam filluar me bizneset e sanatet e veta ku ta dione muzikën pra aty këtu që ndoshta takohemi ndonjë verë që vin ndonjëherë. Kështu sezon verore dhe që na rrokaj mallëngjimi si më thon edhe ndoshta marrni pak instrumente edhe kështu. A de facto e kam vetëm timpanisti Kërnoja, Ibrahim Kërnoja, ai është në Gjermani, ai është ende aktiv. Okay. Edhe do më thonë, nuk punon pun tjetër për pos muzikës. Oshtë interesante, ka gjithë vetën ajë. Okay. Këta të tjerët, do më thonë, me pun të ndryshme, fabrika, ku ta dione. Po du më ndoj pak të kënga Zëshkonja ime, pse do populli edhe njerëzit ka shumë këtë këngë? Të regon pak historinë e realizimit të kësaj këngë? A, shmen të qirë si magjiko këtu. A po? A mundër pak të më matë rëgu pak se si historia? Ashtu shumë, shmen shumë kompas, shumë biseda në lidhje me këtë këngë, se me të vërtet mbetet tash jo gjenerate 3, por një gjenerate 4, dhe me thonë me këtë këngë, edhe de facto ka mbetë edhe si letër njoftim i grupit Trix. Po, mbetë kjo këngë. Këtë që shke po, faktosht. E vërtet. Thash se nuk mund të ti të përshemull tash një grup përceptuot, ose përshemull e marë bithëllësat, yesterday, pra, edhe... Në shumë e fjeshtë, identifikohet. Si fillon yesterday, e din që... Me juve është kjo këngë. E me ne pëndokët që ka mbet dhe të të mbetet, pra dhe në të ardhme se letër njoftimi i grupit Trix, po që se qotë Zëshkonja, po që se ndëgjohë në të atingujt, a, grupit Trix. Ja, për diri sa dhe po e ndëgjohë, të rekon pak vitin që është realizuar dhe si ka qenë si koncept. Se përse që nuk e keni pritur që do t'i ketë këto për masa që i kasë. Jo, kërqesi. O, është interesant, shpend që këngve të cilat jo mundu t'i harmonizoj, ma shumë. Një avo Yzmetin, a? Yzmetin si në bravo. Yzmetin sincerisht atëm atë, nga sinceriteti, akorde, septa akorde, kvinta akorde, seksta akorde, do me thonë, ato kanë metë në njëje, një këngë të cilën e këmë bo pak ma thjesht, ka deportu. Shumë është interesant kjo. Tek une, unë pëtëm pëtëm ato, sincerisht nga, vetë si kompozitor, kur ju më përvirt, se kam mendu që përshema në vitin 77, kër është bërë kjo kongë, dhe që do të mbjeton. Ja, kur që si, kam mendu që nësi si këngët e tjera, do të mbet në njëja aty dikun edhe, por nuk di që kjo kështu të mbetet që me të vërtet shpend ynin atë arkivin e këngëve të cilat pra. Që edhe ne është e pa mundur sot. Tash që për e dëgjojmë, qëfar keni në mendje? Dhe performancën që e vojmë ne, është e pa mundër në do një mbrame që më stakë në 3-4 herë këtë kohë. Madje dhe artistëve tjerë u kërkohet kjo këngë? Kush do që është në skenës e ka një performance live, ka një kërkesë që të ndodhë kjo këngë? Po, nuk e di, kështu që tekstin e di që e ka pashkru Shemsedin Preteni, Indjeri, dhe muzikën një ashtu e patabon dhe një aranjman, u konë me grupë këtu, kem pas hynë në studio, 4 kanalë që atër kanë qenë. Me paramendoje shvenda jo, me 4 kanalë, që t'inqizosh ato, sot edhe njetën private, sot me një studio, me 4 kanalë që mund të punosh. Sot, studion ti me, për shemë, 36 kanalë, që i ndoj instrumentet, apo basin, apo timpanet, apo këtë tjetër, tjetër. Dhe, po entuziasmi madhë, vullneti madhë, dhe në atë ko, thome dhe shmenda dhe atë tjetërën se ne si grupe kam jaftu të ne që si student më kujtuot në vitet 70-ta, dominoj ke muzika slave, dhe më thonë, grupët të cilat ishin nga Bosnia, Serbia, Slovenia, këto republika tjera, ne do me thonë, ne si shqiptarët nuk ishëm grupë, dishka këngë, në gjuhë shqipe, do me thonë, nga një grupë i cili si këngërisi. Po. Dhe, nështë asgjo s'kimi bon, po kam mjaftu një revolucion që e bonëm për herë të parë
dashuria qershor, grupi ma kishte moje mirat e po jota e këto tjerë, edhe u bu një farë bomi, u thynë ato binarës, barierat, barierat, edhe për shqip, edhe fillojmë, fillojmë edhe në ndryshojmë, qka shpend fillojmë të lëshojmë flokë, pakat në ato, ato stilin e një rokerave, dhe garderoba pak ma ndryshe, kështë që e mi thoi shumë atë, në atë mënyrë, pak sa do këtoa, dhe pse po, ditë ato kushtet tona. Kam parasysh. Por ajo ishte shumë interesante në atë kohë, kur një detal do ta përmendi këtu se në Ferizaj kemi pas Korson, s'kurse në Prishtinë këtu. Dhe pritë shumë në ora 8, pastronë ato kockat e vogla, edhe dirë shumë ka një fitil fara dhe dirë shumë në për qytet, po mendoj në Korzo, më bramja, gjithë mona e ka qenë një orë, s'pako një shetitje shumë. Terapia? Ajo, terapi, bra. Ishte tamon era vera. Okay. Aroma e verës. Kështu që një ditë për ditëve na po ndëgjojmë, fillojmë na ilshumë flok të aty, na shtot një farë imazhi, pak ma dalim prej të tjerve, të rive. Po, kështë e komente, kështë e paragjykime? Po, shumë paragjykime, që këte unë tishtë atë ndërlidhë, shpend, kur një polic kështë e pas ndëgju që i kanë fillu këto do në mënaj prish sistemin, atjena atë sistemin dhe kanë fillu këta dishka flok të gjata e sena në kënej. A i kishtë onë, unë do t'i marë gërshërët me vete dhe... Me t'i prejtë lopët, po. Do t'i zonë ata të tre, apo katër shkajnë ata triksa, si dojnë, do t'ja prej midis korzës flokët. Polici? Polici, sërë ka qënë. Dhe në ta shë ndëgjumë atë, ta shë këshumë një frikë që si të dolmi në korzë, dhe në ajo Maroki onë si të ri, atë në dëshira jonë. Dhe qëka të bojmë, marë shumë dhe me ujë, në gjithë shumë pak flokë për mbraka. Mos më prejtë që në gjata, a? Po, e gjithë shumë jakën kështut. Vesh të dalmi në kosa dhe atin pak të shetismi ajo. Era e verë, si thonjë. Dhe kështu, pas taj pështum për kësoj. Në regu? Pështum nga jo që sarrite aji që të naj prejmë flokë. Por kjo ishte një detalë që sot vesh ta imaginosh. Mendojë e atë kohë se që kemë përjetuni. Po. Dhe me thonë, në shkollët e teatrit, kur performojshme, do me thonë, ajo vike si që e që ditëshme pak, se për herë të parë, ndoshta si në pësu këtë zhonër, se vetëm muzika folklorë dhe muzika popullorë, pa ajo ka qenë e mirë film. Po, dhe ja ku jemi sot duke vojë pikish për revolucion dhe mënyrën se si ka njësur atër. Tarë që po i dëgjën këngët, ka shumë dalë mënyrës se si shkruhet edhe këndot për dashurinë? Do me thonë, nga grupe tjera, apo? Tash, muziken aktuale, trindë. Po të thëmë të drejtë në qyre, shmenë, nuk do me thonë që së është bua dhe këtu një revolucion i tilë. Unë e tash shpeshere kam thonë dhe e thamë atës që integrimet e muzikës tani për tani jonë shumë të ofërta me atë në evropiane, na që ka punëm shqiptarët, apo dhe botërore. Një teknologi e njëjtë. Kemi edhe solistat mirë shumë. Oshtë nga njeri ndëgjojë në disa gjona, adin që dojnë, ja bre, për para jo mërë dhe sot kemi këngëtarë të mirë. Por, një sugjerimi imi do shtë me qenë këtu. Muzika moderne, për shemëllë në djallin, punon studio, punon hip-hop, kësi shka stilit moderne, do tonë, me vajzën e cila ka krye dhe ajo Akademinë e Muzikës, solë këndime dhe njerit, edhe ajo është e inkuadrume në këtë stilit. Dhe së mujtë ja imponojën, ti thëmë, jo, ti bobi mërë rock'n'roll, se kjo është ajo qka është. Jo, kur që si, ja lo t'yne, po i thëmë, punoni, se pak i kini vrejtë edhe ju, jeni këtë trend, se qka botë sot. Edhe pse është krizë e rock'n'rollit, ta them ato globalisht. Jo që në Balkan këtu e në Evropë, globalisht është krizë e rock'n'rollit. Më thonë se nuk kemi që që imi mësu hitet e ato, viteve 70-at e 80-at të sëshme. Ka orë një fryme re, një zhonër i ri modern. Pro, këtu është pak dalime ka, për shemëllaj, qka kënon Amerika, po qka kënon këtu joni në Kosovë. Unë e sa ku mujtë avri, por vetëm për një i jom këtu nga jo që do të kisha të dhemë, i vishtë a japë një sugjerim që sharjat, aja pjesa tekstuale, pse nuk shkojnë? Këngëtari i rjorë,
shkoti një tekst shkruus, ane, kë shkruti vetë tekstin, këto shko kej. A mo, tjep një sugjerim be, fjallet banale, ato gjona, mund të rjekën, mund, pse, pse për njëros vetën, pse i jep ata, i mash vetë vetës, ku ka mundësi. Edhe në Amerikë, po normale ata i korrigjojnë ato gjona. Unë si dhja, nëjse unë pak thashe, kom dëgju po, këtë... Edhe pse ndjekim trendin botrora, të po, kjo pjesë ndjekim trendin... Po, vetëm këtu do të kisha mëshet, a për kaona e sferës harmonisë muzikës, shpend pak të allojnë. Po, po do mundal tani tek një tem tjetër që rali shumë vite më parë, pati bërë shumë zhurmë, si do mos në librat shkollora, kur është flitur për rokun dhe është quajtur si degenerim rokun përgjithsi, që nga jo periud keni pasur ndonjë përplasje ende me këto institucione, sidomos me fushën e arsimit që rroku ti është dhënë epiteti si degenerim? Unë pikrisht në atë kohë në vitin 2005, pse kam qenë në arsim në atëherë, dhënsh, pra kam dhënë kulturën muzikore, mos e 40 vitin në arsim. Nuk e kam ditë të them të drejtën, shpend që ekziston një citat i tillë për rock and roll, që për shembullin degenerim, ku ta dihun e këto. Por me një emision që kemi pasur në televizionin, është një atëherë në atë kohë. Është hapur si që është, po. Dhe hap të azeneve në aftuon, edhe në Sarginosin dhe Dugin në këto, duka që në Ipën, dhe ne kemi qenë aty prezent, kështu që e dhamat citatin që ka o që ndosht të Ipët këtu, se bukfalisht po mdo këtë ajo liber e cila ka qenë, ndosht e botume në Shqipëri, sistemi si sistema asoj kohës, edhe dhe më thonë për rock, kanë mendu në atë sferë, e kanë dhonë në atë mënyrë, edhe pse jafë kemi spjegu pas taj. Edhe spjegimi onë arriti që ajo në vjesht, ajo citat mos nuk ka qenë prezent në liber. Arritum, pro të më thonë, që dulëm në përmes ekranit, edhe më ato që ka është reale, dhe më thonë, se se roki s'ka të banë ajo me degenerim dhe mesajës të cia. Me një farforme, ka porosin, ka edukat, ka kulturën aty, ka teksti si tekst, paraqesin revolucionet e veta, do me thonë, ka përmbajtje të ndryshme, por jo degenerim, ajo është ajo, të merë është. Po, i ndërruar, Alish, unë e kam shumë pytje për të bësh, besojmë që një moment tjetër edhe një intervjis tjetër do të kemi më gjatë dhe të plasim enda më shumë, jemi drejt fundit i të intervjisës, këtë i shka për të thënë për fund, për gjithë ata që pra ndjekin momentalisht? Po jo, unë do të kisha ti përshëndes të gjithë, pro e para se gjitha shë juve këtu, gjithë stafin e juaj, ju dëshëroj pikës pari punë të mbarë, dhe një emision i cili me të vërtet ka bo kërshërin e vetë. Nuk e di se ju shpend jeni në studio këtu dhe nuk jeni në opinion, po mu më kanë të regu edhe pse pak jo va kalu me ishte ati në bisedin që patëm, disa angazhime tona pjesërish me kanë qenë. O koordinuam për sot. Por, do të kishte me qenë ajo, nga grupi Trix, viti arshëm, jam duke përgadit, presim koncerte, do më thonë një koncert i madhë do tjetë, në Ferizaj, Prishtin, Tiron dhe Shkup. Do më thonë, këto 4 koncerte planifikojmë viti i arshëm që nga grupi Trix të jemi në skenë. Ju falenderoj shumë që ishit në studio. Faleminderit edhe për jush, përshëndetje.